Tregtarët e dy tregjeve industriale të Durrësit kanë lënë sot punën duke protestuar për taksat e larta sipas tyre që u ka ngarkuar shteti, duke i trajtuar ata si biznes i vogël me tarifën fikse vjetore prej 25.000 lekësh të reja, pa llogaritur këtu detyrimet e tjera të sigurimeve shoqërore dhe qira së vendit të punës, ndryshe nga sa u ishte premtuar disa muaj më parë. Sot kanë shpallur domethënë grevën dhe kanë mbyllur gjithë dyqanet për arsye të taksave që na janë vendos për vitin 2014. Ne në fillim të vitit u bë protesta e kaluar dhe ram dakord që ne nuk do të trajtojmë më si biznes i vogël, po do të trajtojmë si ambulant. Me këtë taksa që kemi për këtë vit, jemi ngarkuar gati 2 fish nga vitet e tjera. Ne jemi drejtuar në Ministrit të Financave, Kryeministrit Bashkis me një kërkes para 6 muaj dhe nga Ministria Financave na u tha që me regullimin ligjor të ri që do bëhet për problemin e taksave, do të regulluhet edhe problemi juaj. Jemi i vetmi vend, do edhe nga rrethet që po paguajmë dhe na kërkohet kjo taksë. Kjo taksë është e papërballueshme. Dhe kemë bërë të njohur dhe për para media, është e papërballueshme sepse tregu nga 780 veta, do të duke përfshirë dhe gabin nga 1000 ca veta që janë 1200 veta që janë 2 tregjet, gati 70% 30% e kësaj shume e këtij njerëzve lëvizin gati muaj për muaj dhe një herë 2 muaj sepse ikin lënë tregun. Ne e kërkojmë dhe kërkojmë me forca, ne i drejtojmë bashkisë, prefekturës, kryeministrit të mbaj llafin që na tha këtu në treg para një viti që ju do keni zero taksë. Unë jam përfaqësues i tregut për anën time tregtare dhe nuk bëj pjesë as në një nga këto as shoqatat as gjë, por unë vetëm diçka shqetësimet e mia si individ, unë jam i detyruar me dispre që neve sot nuk po arrim të përballojmë dot as si gjë. Ne vetëm se paguajmë, unë kam marrë lekë nga shtëpia. Kam marrë lekë nga shtëpia me paguajt privatin në rreth parë, por mos më ik nga tregu sa ku shkoj. Unë jam vetë katër në shtëpi, punoj vetëm me këtë treg. Në qëse më spune këtu, do ma lekë bosh të hajë, jo të paguj, nuk ka mundësi. Shteti, po deshme, me verifiku, të vike puna ime, të shikoj, të vërtetoj, nuk ka ma lekë edhe në për një ropë tanë, me thënë, për të punu dhe nuk punë s'ka. Gjithur me taksat? Taksat janë që neve, po taksat, ne nuk e prishim këtë gjë, në thanë që do të ulim, unë nuk arri do të them se që parti është, për shtetë nuk më intereson fare, unë jam neutral, unë votën do të japa ti që ma një zemra, nuk ma një, jo i djadhje, i majja, ne e përkni, unë s'du vëdha, unë du që taksat nuk e përbalojmë dot, është e pa përbalushme është. Taksat e larta dhe rënja e ndjeshme e fuqis blerse në dy tregjet e qytetit ka sjell falimentimin e shumë tregtarve, të cilët kanë lënë vendet e punës në treg dhe kanë dalë të papunë, duke varfëruar buxhetet familjare të shumë familjeve që kishin në këtë treg të vetmin burim jetese.